mesela bu Urdele Hayvan'ın yokuşu olan Kam përfunduar studimi për qëllim edhe arkeologjik i zonës para se të fillojmë punën. Presim me natyrën e fundit në institutin, pastaj fillojmë masivisht rehabilitimin e zonës dhe fillon që është shkrija e gjithë pjesës qytetare të qytetit, që do jetë një ndryshim lojë për qendrën e gjithë qendrën e Berabit. Dhe gjithë shkrija pastaj dhe gjithë pjesën e Mangalenit sjell pastaj në fund të gjithë zonë fillim të totalisht edhe aksesuar të vetësisht nga turistët, por mbi gjitha të bizneset që janë ka një impakt të jashtëzakonshëm. Ti këtu thotë do po edhe në këtë pjesën ajo është e qartë, po edhe në pjesën po. Po shkohet edhe në pjesën e fasadave këtu, ëh? Po, këtu faza tjetër. Projekt tjetër. Ky kontratë ka të bëjë me Bankën Botërore, ka të bëjë me rrugën Antipatria, po ka fasadat e dyja krah deri tek sheshi i agjencisë. Po sheshi agjencisë ku do shkon dhe parkimi, bëhet dhe sheshi i trajtorit i gjithë, dhe praktikisht Beratit bashkë me lagjen nga Mangalem që i fikuar nga punë, me lagjen nga Gorici që i fikuar nga punë. Jo, kjo tani ka bën një ndryshim në përmbysje. Sepse faktikisht ajo që vjen fol në pafundësi këtu ajo shkolla dhute. Tani Mangalemi duket kur derdhe poshtë ikën, po dhe i poshtë dhe vjen një lart plus edhe përfshija këti kompleksit fetarë këtu. Po në pjesën e brëndë që pande, në anë tjetër, se aty bëjmë gjithë asamblin e zonës vjetë. Për rehabilitimet që do bëjmë, kam një gjë që unë besoj që është shumë e rëndësishme edhe pa strukturore. Gjithë logistika e sipërme që në zonat e vjetra që kemi është shumë problematike. Gjithë pjesa elektrike, kabujt dhe gjithçka tjetër. Të do që jemi futur gjithçka është futur në tokë. Por çdo zonë që është prekur dhe Gorica do të jetë lagja e parë totalisht rehabilituar dhe gjithë infrastruktura do të jetë gjithë në tokë. Dhe të njëjtën gjë ne po ecim edhe në zonën mbrapa etnografike, gjithku ashtu, kur rehabilitimi është i plotë. Sikurse këtë kam marrë. Tutti passato per tutto il mondo. E di per dire. La cimera, quindi mo c'è gjithë kjo, pjesa këtu e brëndshme. Kështë të mojë bukur me këto. Tu mos këto. Përgullohë një këto. Këtë e tu. Të rehabilitohet, nuk të është një Gjermanë. Dalim këtë gjithë. Pastrohë, që është e? Objekt privat. Objekt privat. Bëhet një rehabilitim. Ajo që fa është pozitive në gjithë ndërhyrje, për është që ka dhe një impuls tjetër dhe interesit në abjet të supermarsit që të bëjnë rehabilitimin e tjetër. Kjo është rehabilituar në kasit në qise, një erovin, por tani kjo ka nevoj për ndërhyrje shumë elegante për ndërqim, që të bëhet një zonë ku në mbrëmje këtë njerës, e që komplet shumë të bëhet. Në sjetë që në ndërri zëtje si gjevdeku, që jë duhet pa tjetë që gjithë njerëzit dhe i këtu. Edhe këtu, duhet parë si mund të lidhet natyrshëm, plus duhet parë mbjellje që duhet bëjmë, të duhet mbjellë merë hapë kuranë, them, lule të Kuranit, mbili kërë e të rëdhë gjemës. Mbili ti. Shumë në në dhe një spektakl, që këtu, që këtu, gjithë dhejë dhe e dhila. Përstaj, nësë atjere,
të sijet dhe i poshtë, kjo e bën realisht që mangelimi lagës si shkurorzimi i gjithë. Si koga e nusës në një kustan të gjatë dasme. Si jeni? Mirë. Po të mundojmë të shohim disa rrugë të drejtuar. Rrugët e sistemit të rrezimit të rrugëve të mbarë, drejtimi i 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 mb